Goca po pinte gji ke mami. Babi me tre shokët e tij ja kanë marrë gocën me zor ka krahu dhe mami filloi duke qajt, nuk deshte t'ia jepte fëmijën. Fëmija u shita, nuk e di se ça ka ndodhi, tha. Motra quhet Lutra Xhambazi ishte atëhere. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Francë, unë do të hap dritaren për një zonjë, se është e martuar, është e re në moshë, por është bërë nënë, quhet Anisa, e cila ditën e sotme do tregojë historinë e dy prindërve të saj, të babait të ndjerë, Fatos dhe nënës së saj Lefterie. Në fakt, përpos shumë konflikteve që ka pasur nëna dhe babai, ata kanë humbur një fëmijë. Por çfarë ka ndodhur në të gjithë këtë histori, që është vërtet shokuese, do të jetë sot Anisa, e cila ka marrë guximin të hyjë në këtë live për ta treguar dhe padyshim kërkon që zëri i saj të dëgjohet. Kështu që hap dritaren dhe e ftoj Anisën. Anisa, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje zemër. Si jeni juve? Mirë, faleminderit. Jemi të dyja së bashku sot sepse realisht dhe ju keni një histori të dhimbshme në familjen tuaj. Po, kemi shumë vallai. Ça të bëjmë tani, vetëm shpresat nuk e humbim asnjëherë. Në duart e Zotit. Ju jeni në kërkim të kujt? Të motrës time. Të motrës tënde, që ke humbur kontaktet para sa kohësh? Po, 32 vjet Odeta, unë nuk e njoh më motrën time. 32 vite dhe sa vjeç i bie të jetë motra? Motra është një vit më e madhe se mua, ajo është 32 vjeçe tani motra, është e 93-shin, unë jam e 94-ës. Por çfarë ka ndodhur me motrën tënde? Mund të ma tregosh këtë histori? Ti ke qenë e vogël, s'kishe lindur, besoj. Po, normale, normale. Por, çfarë ka treguar nëna? Odeta, unë në moshën 14 vjeçe, unë kam marrë vesh që unë kisha një motër. Po. Në moshën 14 vjeçe, po isha edhe unë shumë e vogël, nuk kuptosha shumë gjëra Odeta. Se mami me babi, mami me babi, domethënë, boshin gjithmonë sherre për punën e gocës, ti je fajtor që më kam në gocën, dhe edhe unë nuk kuptosha edhe shumë, isha e vogël Odeta. Edhe që atëherë, domethënë, unë Vesha gjithmonë që mami nuk ishte mirë, ishte gjithmonë e mërzitur, edhe unë e pyesja gjithmonë mamin, mami pse bën sherr me babin, e më thonte mami që ke një motër, është e humbur, që e kam e kemi dhënë domethënë pa dëshirën e pa dëshirën e mamit, ka dhënë motra. Çfarë ka ndodhur me historinë e motrës tënde? Domethënë, si e ka humbur nëna motrën, vajzën e vet? Vajzën jo se ka humbur, po babi me tre shokët e tij, me vllain e vet, edhe dy shokët e tij, një kishte kushëri vet edhe një shoku vet, ja kanë marrë gocën me zor ka krahu, ja kanë marrë, ja kanë dhënë një çifti që ato nuk ishin fëmijë Odeta. Si, tani babai jot ka marrë vajzën e vet dhe ja ka dhënë një çifti? Po ja ka dhënë një çifti sepse njerëzit e babit nuk ja nuk kanë qenë dakord domethënë që të rrinte me mamin time. Oh. Nuk në se babi im ka qenë njeri i martuar. Po. Ka qenë i martuar dhe mami ime kur i ka marrë babin nuk e dinte që ai ishte martuar. Nuk dinte, domethënë më mrapa mori vesh që ai ka qenë i martuar, ka kishte edhe tre fëmijë, dhe mami atëherë ke, kishte ngel shtazane ke motra dhe nuk dinte gjë, mrapa mori vesh. Po mirë. Dhe pastaj, dhe pastaj Odeta njerëzit atij, domethënë thosh i ja ka mbush mendjen, i ka thonë që ti le atë, më të bëfë me atë, nuk ishin dakord domethënë, a kupton? Pra, nënën tënde nuk e kanë dashur njerëzit e babait tënd? Jo, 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 asnjëherë. Por, çfarë ndodhi? Më lejo të të pyes për historinë e nënës dhe babait. Babai jot ishte divorcuar nga gruaja e parë? Për mrapa pastaj u divorcu babi ka gruaja e parë. Por, ai kishte Iku ajo. Ai kishte grua në shtëpi kur mori nënën tënde? Jo, jo. Po, po se më duket. Po, kishte gru në shtëpi, bante edhe mamin tim, mami im domethënë nuk dinte gjë që ai kishte gru tjetër. Mrapa domethënë nuk ka marrë vesh. Por çfarë ndodhi me nënën dhe babain tuaj, domethënë, ata u martuan bashkë, ai la gruan? Ai ka lënë gruan, ajo gruaja vetë iku, i ka lënë dhe dy fëmijë babi, se babi ka tre fëmijë me gruan e parë. Mori vetëm gocën, e mori, edhe dy çunat i ka lënë, domethënë babi. E dashur Anisa, ti ke dy vëllezër nga babai. Unë kam dy vëllezër dhe një motra, një motër, domethënë kam martesë e parë të babit. E qartë, dy vëllezërit i mbajti babai jot dhe mori nënën tënde. I mbajti babai im dhe mori dhe një grua tjetër sipër mamit time. Si? Që t'i rrisi ato fëmijë Gjildita. Tani po më po më shokon, babai jot mori grua të tretë? Po mori dhe një gru tjetër, se mami im nuk ishte dakord, se tha kështu ti më gënjeve, më hëngre pa besë, se edhe mami im ka qenë e martuar dhe ajo ka lënë pesë fëmijë për babin tim, a kupton? Edhe tha, kur kam lënë fëmijët e mi, tha, nuk më intereson fare për fëmijët e tua, tha. Edhe ai pastaj u detyru dhe mori një gru tjetër. Pra, me pak fjalë, atë që po kuptoj unë, ti ke shumë motra dhe vëllezër nga nëna dhe babai, Po. por ke vetëm një motër prej nëne dhe babai, atë që kërkon. Po, ta, atë që kërkoj tani, po. Si quhet motra? Motra quhet Flutra, Flutra Xhambazi ishte atëhere. Flutra Xhambazi. Po. E dashur Anisa, nëna juaj ka qenë e martuar, si quhet nëna? Lefterie Xhambazi. Po babai? Fatos Krasniqi. Fatos Krasniqi. Lefteria ka qenë e martuar, Fatosi ka qenë i martuar, ata u dashuruan të dy dhe prishën martesat e para. Po, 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 e vërtetë, po. Në në çfarë qyteti jetoi nëna dhe babai juaj? Në Tiranë, Odeta, në Tiranë. Në kryeqytet. Por në momentin po. që ajo mbeti shtatzënë me Flutrën dhe vajti te shtëpia e babait, nusja e parë iku. Çfarë ndodhi me nënën dhe babain? Jetuan bashkë? Dëgjo, mami nuk shkoi ka shtëpia, Odeta, më shtëpi vetë, jetoshin atëherë në Laprakë këto, Odeta. Ah. Mami me babin kanë marrë shtëpi tjetër dhe jetonte mami jetonte vetë edhe gruaja vetë domethënë ka hik ka mori gocën e vet dhe ka hik dhe braktisi dy fëmijët. Por dy vëllezërit e tu kush kush u kujdes nëna jote? Po vinte edhe ndonjëherë vishin ke neve fëmijët ndonjëherë pastaj u martu babi i bante edhe ajo tjetra kupton po për çdo gjë domethënë nuk i ndihmonte edhe mami ime se ato ishin të vegjël atëherë o Po ma trego pak Kur babi jot, Fatosi, mori gruan e tretë në shpi, nëna juaj iku apo qëndroi aty? Jo, jo, qëndrovi, qëndrovi Odeta, se s'kishte ku të shkonte ajo. Se tha kështu, kam lënë pesë, tha, dhe gjynah ta le dhe këtë fëmijë, gocë, motrën time, domethënë. A kupton? Motra ime ishte atëherë dy mushje, tre mushje atëherë që ia kanë marrë gocën. Por, tani, sa vite jetoi nëna juaj me Babain tënd dhe me gruan tjetër. Ka që po ka 35 vjet Odeta. 35 vjet po. Si 35 vite jetoi nëna juaj me me burrin dhe me gruan e dytë? Jo se jetoshin me një vend, ai shkonte edhe anë edhe vinte edhe ke ne Odeta. Domethënë ai mori shtëpi të veçanta grave. Po ai ai domethënë rrinte në Kombinat me dy fëmijët e veta dhe një gru tjetër. Kurse ke me mamin time atëherë jetoi në Laprakë se ne kemi shit shumë shtëpi Odeta. Ka Lapraka pastaj kemi marrë shtëpi në stacioni i trenit. Kemi ndru shumë, domethënë shumë shtëpia. E dashur Anisa, më shokove. Më shokove me historinë e prindërve. Mami im ka vujt shumë Odeta, vetëm Zoti e din dhimbjen asaj Odeta. Se nuk është kollaj t'ia marri, ta marrish fëmijë ka krahu dy mushje. Edhe ta shesish e nuk e di ça kanë bo ato se ka qenë vllai vet, ka qenë ky Minushi, ky Minush Krasniqi Odeta, ky e di shumë historinë, shumë mirë historinë e mamit dhe babit, po ai nuk tregon Odeta. Unë e marr në telefon, ai më bon vetëm bllok dhe ke messengjeri më bon bllok, ai thjesht të thoj që unë e di që ku është goca, ne nuk dum asgjë ka ai Odeta. Po ky person, ky personi çfarë lidhje ka me babain tënd? Dhe me nënën tënde. Dëgjo po ato, ato ja kanë gjetë këto klientët që e kanë marrë te gocën, motrën time Odeta. Ato e kanë gjetë që e kanë marrë motrën time te çifti, se ky çifti jetonte në Greqi Odeta. Po do ma tregosh, do ma tregosh. Nëna juaj sot ku jeton, në Tiranë? Po, Nga Tirana të kam. Është ndarë me babain tuaj apo është akoma? Jo, babi im ka vdek, ka ndru, ka ndru jetë në 2020-ën, Odeta, ka 5 vjet. E, babai juaj ka ndruar jetë, po deri në vitin 2020 ka jetuar me babain tuaj? Po. Ndalemi pak te viti 1993, kur motra jote, Flutra erdhi në jetë. Çfarë ndodhi? Çfarë të ka treguar nëna? Pra, unë isha kurioze që ta disha si ndodhi puna, më tha mami, tha, babi tha më rrihte, më bonte, tha nuk ishte dakord, nuk ishin dakord dhe njerëzit aty, domethënë, që të jetonte me mu, tha, po unë mbeta, s'kisha ku të shkosha, tha. Pastaj mrapa kishte, kishin ngele shtazane ke mu, kupton? Jo, te motra. Edhe nuk e... Në momentin që ngeli shtatzënë dhe erdhi në jetë Flutra, si ta ka treguar mami historinë? Çfarë ka ndodhur konkretisht? Si ka ndodhur, domethënë këto se edhe nuk di edhe shumë shumë historinë e mamit, që këto që di, po të them, që babi domethënë dhe njerëzit atij nuk ka qenë dakord që të jetonte me mamin. E qartë, e kuptova këtë që Po, nënën tënde se nuk e ato kanë kanë qenë dhe dashur. racistë Odeta. E dashura Nisa. Gjyshi im edhe gjysha ka qenë kosovare. E qartë, unë dua të di çfarë ndodhi atë ditë, si ia morën nënës tënde nga krahu vajzën dy muajshe. Se është e tmerrshme. Okej, Odeta. Atë dite kishte qenë motra ime që është ka martesë e parë të mamit, kam një motër, ka martesë e parë të mamit, motra ka qenë 9 vjeç atëherë. Ishte në prezent atë ditë që ka marrë gocën, babi ime. Edhe më tha motra, Nisa tha, motër me gjithë mamin, si isha kurioze ta di shumë se ja kanë marrë fëmijën ka duart. A Nisa tha, atë ditë tha, goca po pinte gji ke mami. Edhe kishte ardhë, kishte ardhë babi me gjithë xhajën time, i ka thonë që kjo fëmija do jepet, nuk do ta mbash ti. Dhe mami nuk ishte dakord, e nuk është kollaj ta, ta marrin fëmijën tate dhe ta japin diku tjetër, a kupton? Po, edhe mami filloi duke qajt, nuk deshe të jepte fëmijën dhe pastaj u detyru që e kishte raf, babi kishte raf mami, Kishte e dhunuar. kishte raf dhe e ka marrë gocën nga gjiri. Dhe E ka bile me kishte. dhe shkëputi përfundimisht nga nga nëna jote. Jo, prit. Prit, ba, mami më atë dite po qante, po bonte, edhe pastaj babi ime ishte bo pishman Odeta. Ishte bo pishman dhe shikonte mami domethënë që qante, nuk ishte mirë, edhe ky tha hajde tha do të çoj unë tha që ta marrim gocën tha. Edhe ngre ky që ky Minush, Minush Krasniqi, çohet në orën 11 natës, ka shku me mamin time dhe me gjyshen time rahmet pask. Po. Nuk e di aty ke Porcelani jetonte kjo gruaja Odeta. Që ka birsu, Që ka marrë birsuar, që ka motrën marrë time. motrën tënde, po? Bravo. Dhe i ka thënë mami ky Minushi që ndo larg ti, ka thënë do shkon ta marr gocën. Dhe ky pastaj shkovi mori gocën Odeta, e ja dha mamit, mami bëri shyqyr ka ma, ky mori fëmijën e vet prapa, kupton? Po që ato, domethënë mami nuk e dinte që ato kanë marrë lekë, që fëmia i u shita, nuk e di se çka kanë bërë Odeta. Mami nuk di gjë. Është kulmi A kupton? babai të shesi fëmijën, është kulmi. Është shumë kulm i madh, edhe mu vjen shumë, si ta them unë ty, më vjen shumë zor që po flas tani në këto momente, nuk shitet fëmia aty Odeta. Është realiteti i hidhur, e qartë për të Bravo. pranuar. Edhe gocën e kishte marrë mami, nuk e di sa ditë e kishte mbajt. Dhe prapë do më thonë, nuk e di që i kanë thënë babit këto njerëzit, nuk e di. E di, ishte ky vllai vet dhe ky Minushi, ka qenë dhe një burr tjetër anë ka Selita, po nuk i njoh me thënë drejtën. Po. Edhe atë ditë, mami tha do dalim tha, do dalim tha me unë ti goca, tha do bëjmë një fotografi, atë foton që ta kam çu po WhatsApp jo Odeta. Po. Ku është mami, ajo është dita e fundit për mamin dhe për motrën. Dolën fotografi atë dite, dhe sa kishte dalë mami, ka fotografi, domethënë, ka ardha gruaja, me gjitha të burrin, ja ka marrë gocën. Po si ja morën, në mes të rrugës? Ja ka marrë gocën, tha që kjo fëmijë është e jona tani, tha. Edhe babi pastaj nuk dinte ç'a të fliste Odeta. Ja mori gocën nga krahu, ja mori e ka dhënë atyre, edhe ajo ka qenë një përfundimi asaj fëmijës Odeta. Kur nëna jote Edhe mami ka. Nëna jote nuk vajti në polici se si të marrin fëmijën nga Mami, krahu. po, shkovi në polici, Odeta, ato shku shumë herë në polici, mami ime, po nuk e di qeveria jonë është pak, nuk di ça them, nuk e di ça them, Odeta. Por nëna juaj kur shkoi në polici denoncoi burrin e saj, babain tënd? Nuk e di, Odeta, për këtë gjë nuk di, nuk di ça të them, nuk e di ça ka bo. Më tha Anisa, tha shkova në polici, tha, bile ma kishte shku dhe ke materniteti, që merrte certifikatën e gocës, dosjen e gocës, goca nuk ekziston fare ke materniteti, Odeta, se ajo e ka, e ka Flutra Xhambazi, e ka ke, ke certifikata. Nuk ekziston fare goca ke, ke materniteti. Por sot kur ju thrishni një certifikat familjare nëna, është emri i Flutrës? Jo, jo fare, jo, jo. Po si është bërë çregjistrimi? Ndoshta ato kanë dhënë lekë Odeta që mos të ekzistoj fare goca ke materniteti ke dosja. Nuk e di. E dashur Anisa, nëna juaj e ka ditur shtëpinë e kësaj familje që mori motrën tuaj, te zona e porcelanit. Nuk ka mundur dot të shkonte të kërkonte? Ajo atë dite kush ka shku mami ka qenë në orën 11 natës, bile ky zotnia, ky Fato, ky se ka ky Minush Krasniqi ka thënë rri pak larg i ka thënë do të shkon ta marr gocën. A kupton? Dhe shpin tamam tamam mo, ajo mami nuk e din, po vetëm si pallat e man me, po mami shkovi shumë herë atje, po tani ka ndryshuar Odeta, nuk e di. A kupton? Por me babain tënd, çfarë ndodhi më pas? Se unë besoj që nëna juaj i ka kërkuar llogari babait tuaj, burrit të Nuk saj. flis, nuk donte të fliste për këtë pjesë fare Odeta. Por ai Nuk donte të fliste fare, a fëmija tani, tha nuk është më jona edhe kaq, mami bonte gjithmonë sherre shamate me atë. Dhe mami, mami tani është, sa po shkon a bëhet më keq Odeta. Ajo krijovi smundje për atë fëmijë, se nuk është kollaj tani ta marri fëmijë ka duart, ë. Jo, Është me depresione, është me zemër, një ka lloj smundje Odeta, sa po shkon tani bëhet dhe më keq. A më thot shu, Anisa, vetëm du ta shoh keq shnosh e mirë goca edhe të vdes, thot, nuk dua asnjë gjë. Unë nuk dua ta paragjykoj nënën tënde, por ajo e vazhdoi jetesën, bashkëjetesën me babain tuaj, dhe pse ai ishte shkaktari i ndarjes me vajzën. Vazhdoi sepse isha unë në mes pastaj Odeta. Normale. Ajo kishte frikë edhe për mu, mos më merrshin dhe mu. A kupton? Është si për si për qumshi, domethënë mrapa, mami kishte ngel shtazane, Me ty. po nuk e dinte, nuk e dinte domethënë mrapa. Ishte shtazane. Masa kohë pastaj shkoi në spital edhe ishte 5 muajsh shtazane ke mu. E Se ajo qante çdo ditë Odeta, nuk ishte mirë, kupton? Është normale. E dashur Anisa, kur ti erdhe në jetë, u rrite dhe çfarë mban mend nga familja jote? Ë, Që babai vinte një natë te shtëpia juaj, një natë shkonte te gruaja tjetër? Po, po e vërtet, po. Shkonte një herë anë, një herë këte, bile ma i kishte vënë dhe kunor ma te Odeta. Do me thënë, gruan e parë që kishte fëmijët u divorcua dhe kuror vuri me gruan... Divorcua, Jo po. me nënën I tuaj, ka me atë thënë tjetrën. mami që je dakord që ti mbash fëmijët e mi, mami më s'kishte qenë dakord, se ajo kishte lënë ajo pesë fëmijë, a kupton? Tha, ku kam lënë, tha, pesë fëmijët e mi, tha, nuk më intereson për fëmijët e tu, tha, ti më gënjeve, tha. Se nuk më tregove që në fillim që ti ke qenë i martuar. E, edhe do më thënë mami nuk ishe, nuk ishe qenë asnjëherë dakord, do më thënë që të rrinte me fëmijët aty. Dhe lidhi kurorën me atë tjetrën dhe ajo mbajti fëmijët. Po, ajo mbajti fëmijën një kohë të gjatë dhe pastaj ajo u di edhe ajo e la, do më thënë, u divorcu ka, ka babi ime, edhe vuni pastaj punon me mamin time, iku ajo pastaj. Pse e la dhe ajo grua? Po, po, e la, iku dhe ajo, si ja, ja rrit fëmijët, do më thënë, kanë ikë ke nona vetë fëmijët Odeta. A, janë bashkuar me nënën e tyre. Dhe babai Po, juaj po. ngeli vetëm me nënën tuaj, me zonjën Lefterie dhe lidhi kuror. Po, po. Dhe në jetë Lidhi kisha ardhur kuror, ti. Po. E dashur Anisa, kur ti u rrite dhe mësove këtë histori, ke folur ndonjëherë me babain tënd kur e ke mësuar të vërtetën? Po, kam folë, Odeta, kam folë, bile, unë isha shumë e trishtuar, i thash që o bab, pse, ma, pse na ke bo këtë gjë, pse më ndave ka motra, pse mos isha me motrën time, isha edhe unë e lumtur. Ai do më thonë, unë fliste edhe qante, ishte po shumë pishmanti, Odeta, e kishte do më thonë, ka tjera njerëz kishte, kishte shtyrja, kupton. Që nuk ishin dakord njerëzit atë ditë që të jetonte me mamin time, se ato kanë qenë dhe racist, Odeta. E qartë, ata nuk mund të qenë dakord që të jetonte me nënën tënde, nuk e doni si nuse, por nuk ma do mendja t'i kenë thënë merre fëmijën shite. Se Kjo ishte Odeta, kjo. E tani thojnë ato që sukur mami ime, sukur mami im, domethënë, ajo e ka mo fëmijën tani, do ta dua që ta mbulojnë ato të vetat, a kupton? Edhe kështu Odeta. A, sot akuzojnë nënën tënde, sikur ajo e ka bërë... Po, thonë që, po, sukur mami ime e ka vënë, po, po ta jepte mamin time, nuk do dilte edhe unë ta kërkosha motrën, a kupton? Por babai nuk të ka kthyer asnjë përgjigje kur ti e ke pyetur. Ai domethënë qante Odeta, gjithmonë e donte muhabetin. Unë isha kurioze, thash si e ke lënë, si e ke dhënë fëmijën, a është e vogël, pse e dhe motrën time, edhe ai nuk më jepte përgjigje qante. Edhe mami gjithmonë i thonte që unë do sa të kem jetën do ta kërkoj gocën time, unë nuk do ta le, derisa të vdes. Edhe ai nuk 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 kthente përgjigje. Kupton? E dashur Anisa, ai vdiq në shtëpinë e nënës tënde. Po. Infarkt zemre Odeta. Nëna juaj nuk kishte ku të vinte dhe e mbajti apo e ka dashuruar dhe e ka falur atë burrë për gjithçka që i bëri? Po e ka dashuruar Odeta se tani për atë për atë ka lënë pesë fëmijë, se nuk është kollaj. E kështu ka duru dhe ajo domethënë, njëherë mirë njëherë keq kalon jetën e vet kështu, ça do bësh. Sa vjeç është nëna juaj sot? Mami im 68 vjeçe tani Odeta, është smur tani o flet me veten e vet n'shpi, ta tani ta shikosh ti nuk e di ça të them. Unë nuk jetoj në Francë, kam 13 vjet që jetoj këtu me familjen time në Francë, i them që të vij këne, thotë po nuk e kam gjetë motrën unë nuk vi ane, thotë. Por mirë, ndalemi pak e dashur Anisa, sepse motra juaj ju po më tregoni që u mor nga një çift në Tiranë në zonën e Porcelanit, që do të thotë ajo është rritur në kryeqytet. Po. Nuk mundi dot nëna jote vit pas viti të kërkonte, sepse ka bërë një denoncim në polici dhe nuk u zbulua asnjëherë. Po nuk e linte edhe babi Odeta, nuk e linte ai. Nuk e linte, i bënte presion, që mos e kërko mo, se nuk e di se ça kanë bo, e kanë shit atë fëmijën ato, kupton. Edhe kështu Odeta. Dhe ju sot pas 32 viteve e kërkoni? Po, unë sa të jem gjallë ta kërkoj motrën time. Ke bërë ndonjë kërkim vetë, apo ngaqë je larguar prej vitesh nga Shqipëria s'ke mundur dot? Unë e kam bo kërkimin dje ke ju dhe ke Diella Shqiptare, Odeta. Ajo fëmija njëherë thotë ky Minushi mas vdekjes të babit, mas vdek mas 5 muaj, mas 5 muaj, babi, mami më fal, ka shku ke ky Minushi. I kanë thënë, o zotni, ti e di shpina se grus, më trego ça vendi është fëmija im ta di dhe unë. Ne nuk të bëjmë asnjë gjë. I tha, kjo fëmija tha, është njëri ka thënë është në Amerikë, njëri ka thënë është në Greqi. E, po mirë tha, më jep tha një, një adresë, tha një emër, një mbiemër asaj grus, tha. Ajo gruaja tha e ka emrin Daniela, i ka thënë. Nëna... Po mbiemrin nuk e di. Nëna Birsuse. Po, ajo që që mori gocën, e ka emrin Daniela. Kaq të dhëna ka dhënë ky person që quhet Daniela dhe... Bile mami ka shku ka bën denoncim dhe këtë për këtë Minushin, ka bën denoncim, ajo ai deshti ta gjunte mami ke policia la prak Odeta. Ka gjë 6-7 muaj tani, shkovi bëni denoncim, se ai e di se ku është, po nuk do të tregoj. Thot ju e dini, nuk di gjë unë. Ai e di se ku është tani motra ime, po nuk do të tregoj. Se ai ka qenë prezent me babain tuaj të ndjerë? Po, ai ka qenë prezent, bile ma ai mori motrën time që ia dha mamit në 11 natës, si nuk e din ai tani. Ai gjeti drejt, më merr mu në telefon, më thotë Anisa këtu këtu është problemi, po ai nuk më merr fare telefon Odeta, nuk më bën vetëm bllok, unë e them me të mira, o Minus, nuk du asnjë gjë nga ty, thjesht më trego ça vendi është kjo gruaja, ta kërkoj motrën time. Ajo, motra im dash na doj, dash mos na do, të mjafton të më njofi mu, të njofi mamin, e kupton. Anisa, e qartë, e kuptoj qëllimin e, e, e gjithë bisedës që po bëjmë të dyja së bashku në këtë live, por atë natë, atë ditë, se nuk e di orën fiks, Kur ja, e kanë marrë fëmijën, motrën tënde, Flutrën, nga krahët e Lefteries, nënës tuaj, ka qenë dhe xhaxhai. Me xhaxhain ke mundur do të flasësh? Po ishe e vogël unë Odeta, jo. Flas tani, flas tani që je rritur. Ke mundur do ta jo, jo. pyesësh? Unë që atëherë me në 2014 unë kam ardhur këtu në Francë, kam 13 vite, edhe ai masa kohës vdiq pastaj xhaxhai në Odeta. Ah, edhe xhaxhai ka ndruar jetë. Pra, dy dëshmitarë kryesor, si babai dhe xhaxhai, kanë ndruar jetë. Po, ka ndruar jetë, vetëm i tani, vetëm ky Minush e din, Minush Krasniqi, po ai nuk do të flasë Odeta, ai thjesht vetëm bllok më bon. Do ta mbuloj ato të dhënat e veta, kupton, po unë sa të jem gjallë, unë atë nuk e le rahat, se ai të jetë me të drejtë më merr telefon mu thotë Anisa, këtu këtu është problemi, po ai vetëm bllok më bon Odeta, ai e di se ku është motra ime, po ai nuk më jep asnjë lloj informacion nuk më jep. Dhe prandaj mu më vjen inat me atë. Nëse zoti Krasniqi do të ndiqte, që jam e sigurt që mund ta ndjeki këtë live, ke një mesazh që do t'i përcjellësh pasi ai të ka bllokuar dhe ti nuk gjen dot një mundësi, një rrugë që t'i t'i flasësh dhe t'i japësh një mesazh. Çfarë do i thuash sot? Unë du t'i them që nuk dua asnjë gjë ka ai, thjesht du vetëm një emër, një mbiemër të asaj grue që e ka rrihtur nënën dhe motrën time. Nuk du asnjë gjë tjetër. Dhe ta gjej motrën time, këtë du vetëm ka ai, ai mos ketë frikë, pse të ketë frikë. Ai të tregojë të drejtën. Këtë du vetëm ka ai. E dashur Anisa, nëse ai e ka bërë këtë veprim padyshim që ka frikë, se nëse kjo histori zbulohet, ai person dhe pse kanë kaluar 32 vite përfundon në burg. T'i marrësh një nëne fëmijën, ta shesësh, të vërtetohet gjithçka, edhe babai juaj i ndjerë, po të ishte gjallë dhe po të hetohej kjo kjo histori, do ishin pas hekurave këta njerëz. Po, e di Odeta, e di. E di, po ne ne bëmë denoncim, po policia jonë nuk merr asnjë masë për atë Odeta. Për fat për atë Minush Krasniqin, se ai di e di gjithë historinë e motrës time, po ai nuk do të tregojë. Dhe mu prandaj më vjen inat. E qartë, e kuptoj. E dashur Anisa, motra juaj Flutra ka qenë dy muajshe kur është dhënë në një familje që sigurisht ajo është rritur me dashurinë e dy prindërve të tjerë, ndoshta ata i kanë ndryshuar të dhënat, emër, i kanë dhënë mbiemrin e familjes vet, mund t'i kenë ndryshuar dhe ditëlindjen, ne nuk e dim. Ajo ndoshta nuk e di fare që ka motra, ka vëllezër. Po, ndoshta, po, po, këtë them edhe unë, ndoshta, po. Ndoshta nuk e di fare të vërtetën që është një fëmijë i birësuar, ne nuk e dimë nëse ata ja kanë treguar këtë histori. Pra, nëna dhe babai që e kanë rritur. Nuk e dimë nëse ja kanë treguar këtë të vërtetë. Por, nuk e di. Nëse ajo do të ndiqte, ke një mesazh për motrën tënde që fatkeqësisht për ironi të fatit jeni ndarë. Unë du vetëm motra ime të jetë shnosh e mirë Odeta. Dhe të ketë një kontakt me ne asnjë gjë nuk du ka ajo vetëm ajo të jetë e lumtur Odeta vetëm këtë du ka ajo unë të jetë e lumtur të ketë një kontakt me ne ta shikoj edhe mami im se ajo ka 30 e sa vite domethënë që e vun përmbrenda humbjen e motrës time që i ka dhënë domethënë jo se ka dhënë ajo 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 fëmijë u dhënë pa dëshirën e nënës time kupton. Që e ka marrë babin xhaja ime ky ky Minush Krasniqi ato janë gjithë domethënë ke ky ke ky muhabet. E dashur Anisa, në të tilla histori, të paktën flas nga eksperienca, ka dhe refuzime. E ke menduar që ndoshta ajo mund ta di të vërtetën dhe kur ka mësuar të vërtetën është prekur që një baba i vet e ka shitur, që nëna nuk bëri përpjekje për ta kërkuar, Mund t'ju refuzojë, e ke menduar dhe këtë situatë? E kam menduar Odeta, e kam menduar shumë herë, nuk e di ça të them, po mami ime ajo se nuk e ka kërkuar, e ka kërkuar, ajo shkoi gjithë, gjithmonë shkovi domethënë ke materniteti, donte një certifikatën e gocës, asnjë lloj, asnjë lloj domethënë dokumenti ajo fëmijë nuk ka ke, ke materniteti, vetëm Ka vetëm se mami atëherë ka qenë nja një muaj e shtuar me atë fëmijë, rrezik deshtimi, Në spital. është vetëm me datën 22, 22 mars e 1993-shin Odeta. Ndoshta ta kam treguar dokumentat e gocës. Anisa. Po i ke aty. Po, e dashur Anisa. Po, ma jep ditëlindjen e saktë të vajzës. Kur ka lindur Po. mars? Në mars, në vitin 1993, me 22 mars. 22 mars 1993 ka lindur këtu në Tiranë motra juaj, Flutra. Po në Tiranë, bilem, mami ka ndet një muaj rrezik dështimi me atë gocën aty. Në spital, e qartë. Po. Sepse e gjithë kjo histori e dashur Anisa është e rëndë. Një fëmijë i cili është birësuar dhe ndoshta kërkon, çdo fëmijë që është i birësuar kërkon të di rrënjët e tij biologjike, kërkon të di kush është nëna, babai dhe kur mëson që babai, xhaxhai, gjaku i vet e ka shitur, është shumë e rëndë. Mendoj edhe kthe thikën nga vetja jote. Nuk e di ça të them Odeta dhe unë nuk di ça të them. Është shumë e rëndë, po s'kemi ça të bëjmë tani. Ti je e Babi, pafajshme. babi domethënë ka qenë babi edhe njerëzit aty nuk kanë qenë dakord domethënë që ta bashin te fëmijë. Kishte shtyrje ka njerëzit e vet ai, ça do bësh. Zemër, ti je e pafajshme në këtë histori. Ti je më e pafajshmja, je motra që kërkon të gjesh motrën. Po më vjen, më vjen shumë zor Odeta ti, më beson që të shitet një fëmijë dy muajsh e pafajshme, më vjen shumë zor. Pse mos isha me motrën time unë tani? Ne një vit kemi, ki qemi, domethënë, diferencë një vit. Po. Ajo është e 93-shit, ti je 94-ës. Unë jam e 94-ës. Po. E dashur Anisa, por me motra dhe vëllezërit nga ana e nënës bëhesh? Po, flas me motrën, motrën e vogël, domethënë, ka martesa e dytë të mamit, me atë kam shumë për muhabet, edhe ajo e pa gjithë gjendjen e mamit, tha Anisa, tha mami nuk kishte faj fare, domethënë, gocën ja kanë marrë ato me zor ka dua, e kanë rrah mamin, tha, unë e maj mend, ka qenë 9 vjeç atëherë, motra ime, Ja kanë marrë me zor gocën tha ka duar tha. Ti nga mami, nga martesa e parë e mamit, sa motra ke dhe vëllezër? Nga martesa e parë të mamit kam tre vëllezër dhe dy motra. Dhe dy motra. Ti vetëm me një motër bëhesh, me këtë të madhen apo edhe me të tjerët? Po flas me të gjithë flas. Por ata me nënën e tyre bëhen? Po flasim, flasim me ata. Ne gjithë jemi kurbet Odeta, mami jeton vetëm në Shqipëri. Është e vetme. E vetme është, tani sa po shkon a po bëhet më keq, i them hajde te kam mu, do t'i pres biletat, a t'i shikoj nipat, shiko mu, jo thot nuk vi, po nuk e kam gjet gocën, thot nuk vi. Edhe rrim domethënë kështu vetëm me shpresa, kupton? Me shpresën se do e gjejë një ditë vajzën e saj. Bravo. Po. E qartë, por më vjen mirë që fëmijët nga martesa e parë nuk mbajtën mëri, që ajo në një farë mënyre i braktisi dhe iku me babin tënd. Ata... Po tani, tani pak fëmi po mbajtën, po domethënë ca rritën, domethënë, kupton, a kupton. Por sot kanë kontakte, kanë kontakte po, me po, nënën. Kontakt. Sa do mami i ka lënë, po, sa do mami i ka lënë fëmijët, po ajo i merrte në telefon për ligje, për çdo gjë. Kupton. I takonte, kur ka jetuar me babin tënd, i takonte po. fëmijët. Takonte fëmijët gjithmonë. E kuptoj. Anisa, por me motra dhe vëllezërit nga ana e babait bëhesh? Jo, Deta, me ato jo asnjëherë, nuk flasim. Por pse me ata jo? Po ato nuk duan që të flasin me mu, Deta, s'kam faj unë. Por ti je motra e tyre. E di, po ajo kë ato domethënë ka shtyrje ka nona vet, nuk janë da, nuk është dakord nona vet që të flasin me mua, kupton? Por babai juaj ka pasur dy gra të tjera. Ë Po. Kush nga fëmijët e këtyre grave nuk flasin me ju? Gruaja e parë, gruaja e parë. Po ajo e dyta? Në martesën e parë babi ka tre fëmijë. Po, ata nuk flasin me ty. Ato nuk flasin. Me këtë dytën nuk kishte fëmijë. Dhe mori vetëm domethënë t'ia rrisi fëmijët, a kupton? Dhe e braktisi më pas babain. Pastaj iku ajo e la. Po. Sa i shkonte dhe ane dhe këte, domethënë. Po, e qartë, ma tregove jetën e babait tënd, i cili, le të themi, jetoi me tre gra. Dhe në fund vdiq tek shtëpia e nënës tënde. E dashur Anisa, do kishe dëshirë t'i takoje të tre vëllezërit nga babai? Ka kisha dëshirë me Deta, po ato nuk janë dakord. Ata janë të rritur. Dhe... Unë një herë kam fol me vllain, domethënë vllain e dytë, kam po. fol pastaj më ka bërë bllok, se nuk është dakord nona vetë, domethënë të flasin me mua. Çfarë faj kam unë? Nuk kam faj. Ata të kanë motër, si ty edhe Flutrën që ne po kërkojmë ditën e sotme e kanë motër. Po. Dëshiron t'u japësh një mesazh nëse ata do të dëgjojnë tre vëllezërve nga babai? Ti vetëm shnosh e mirë, vetëm të edukato. Ti shnosh e mirë vetëm. Vetëm këtë se ato nuk më marrin asnjë në telefon Odeta. Prandaj. Unë uroj dhe Vetëm shnetin atyre du, nuk dua asnjë gjë tjetër. Por kur vdiq babai, ata erdhën në varrimin e babait? Ato jetojnë në Australi, Odeta, ato kanë 15-16 vite dhe më shumë, vetëm vetëm vllai ka ardhur për atë. Bile mas unë nuk, nuk kam qenë, se unë isha këte në Francë, nuk isha pasaportën, ishte pa mundur që shkosha për babin, dhe kam pishman gjithë jetën, sa kupton? Nuk e ke përcjell në banesën e fundit. Po bravo, nuk kam qenë Odeta. Unë me babi kam qenë shumë i lidhur Odeta, ai mu çdo ditë më merrte në telefon. Ai më donë, ka gjithë fëmijët mu më donte më shumë ai, kupton? Tani ishte bë dhe ai pishman, a kupton se. Po qa do bësh, janë fëmijë u dhonë gjynah, qa faj ka ajo fëmija, dimushe, një fëmijë vogël. E kuptoj, e kuptoj. E qartë, në, ai u bë pishman kur vajti në një moshë të caktuar dhe e kuptoi gabimin që kishte bërë, por Bravo. është fatale realisht, është fatale se bëhet fjalë për një fëmijë që humbet dhe nuk kthehet më. E rrit dikush Bravo. tjetër dhe e ndan nga nëna dhe është e tmerrshme, sinqerisht. E dashur Anisa, duke ditur që tre vëllezërit nga ana e babait jetojnë në Australi, largësia ndonjëherë ka bën dhe punët e veta, larg syrit, larg zemrës, duke ditur që ju s'keni patur dhe marrëdhënie kur kanë qenë në Shqipëri, kjo u ka ndarë përfundimisht. Po. Më vjen keq, Po, sinqerisht. Kur kanë ikur ato, unë kam qenë 9 vjeç, Odeta, kam qenë. Se ato vishin atëherë e kenive, vishin të dy çunat. Mami i ndihmonte me lek, do më thënë me roba, ishin kemi ne gjithmonë. Por në mënyrë Pastaj në dy, në, në 2004 ato një gjë e tillë, ato kanë ikë pastaj, mori nëna vetë. Në Australi, në një kontinent tjetër. Por në momentin që ata mbërritën në Australi, patën kontakte me babain e tyre, flisnin me babain? Po, e merrshin një 4-5 muaj Odeta. Nuk, nuk është se e merrshin çdo ditë, a kupton? I qoshin njëherë ka 100 dollar i, qo, i qoshin fëmijët edhe kaq. Edhe ai më shumë ishte stresu dhe ka fëmijë që nuk e merrshin telefon Odeta. Më shumë kontakt ishe vetëm me mu, ai më merrte çdo ditë në telefon. Se vetëm ty të kishte, ti kishe mbetur, Po, le të vetëm themi për mu atë. kishte dhe gjithmonë ai kishte pikë të dobët Odeta mu. Gjithmonë që ishte, i thoja për, për motrën time, ai qante, nuk, nuk ishte mirë. Ishte bo pishman, a kupton. E dashur Anisa, më the që nëna është e vetme tani, e sëmurë, Po. me një peng Po. për të bijën që është akoma në kërkim dhe kërkon ta gjej. Po. Le të themi në emër të saj, pavarësisht se ti si motër kërkon ta gjesh, por në emër të saj po bën përpjekjet maksimale për ta gjetur Flutrën. Po, Odeta, normale, kështu se ajo nuk, nuk flet dot, është e smur Odeta. A më merr në telefon, thot, aman ti dhe Zoti, për çdo gjë përgjigju ti, thot për mu. Vetëm një haber du të motrës, të gocës, asnjë gjë tjetër, thot. Ne Vetëm atë ti s'nosh e mirë, thot, nuk dua asnjë gjë. Edhe qanë, Odeta. Qan. Ne e prezantuam Anisa për herë të parë historinë e familjes tënde. Sinqerisht u shokova se nuk i dija këto detaje, i dëgjova nga ty, jetesën e, e nënës dhe babait tuaj dhe shkakun pse humbët kontaktet, humbët motrën, ku ju dyshoni se ajo u shit në një familje dhe ata e birësuan dhe e rritën dhe për ironi të fatit ajo mund të jetë rritur në kryeqytet në Tiranë, aty je rritur dhe ti, mund të jesh shkëmbyer në rrugët e Tiranës Po, Odeta. dhe nuk njiheni, që jeni motra. Nuk njihemi. Nuk njihemi. Kam shumë gjithë dëshirë që ta njoh motrën time, vetëm Zoti para e mrapa që të them. Rik shumë me shpresa, them një ditë, një ditë, Zoti do na bashkoj të dy, të dyjave. Ta uroj me zemër që të bashkohesh me motrën sa më shpejt dhe uroj që dikush që është duke na ndjekur ditën e sotme në këtë live, që mund ta njohë këtë histori apo qoftë dhe prindrit që e rritën motrën tënde Flutra, ti i ke dhënë me emra të gjitha dhe kush e di këtë historinë e di, uroj që qoftë dhe anonim të më telefonoj. Dhe të zbulojmë vendndodhjen e saj. Kush ka informacion, inshallah, vetëm ajo të jetë shnosh e mirë, te duka jo, dhe ta njoh motrën time, nuk dua asgjë tjetër. Por informacioni që ti ke marrë është se ajo mund të jetë o në Amerikë o në Greqi. O në Greqi, po. Po ky çifti më tha mami që jetonte në Greqi, kjo kjo gruaja ka qenë doktoreshë dhe ky burri ka qenë doktor. Ato nuk boshin fëmijë Odeta. Po, kupton? E qartë, por ata fare mirë mund të shkonin dhe ta birësonin në shtëpinë e fëmijës dhe jo ta merrnin në këtë lloj forme dhe ata nuk e di se si e kanë bërë atë veprim. Bile ma ajo gruaja Odeta më fal, nuk donte që ta, ta shikonte mamin time, atë ishte e mirë, ajo thjesht jepte një emër, një mbiemër. Edhe ajo ka qenë raciste, Odeta. Edhe ajo, më tha, shkovi njëherë mami, nuk e la babi, ajo u largovi, u largu pastaj. As ta kapte mami, thonte që unë do ta marr këtë fëmijë për shembull, emri im është kështu kështu, e nuk tregovi asnjë emër asnjë gjë. E mori gocën dhe iku. Fut në taksi pastaj. Uroj dhe shpresoj që sot motra juaj Flutra Xhambazi, emri që i vuri nëna juaj, që është 32 vjeç, të na ndjeki, të na telefonojë, uroj që ajo ta di historinë dhe mos të shokohet nga kjo histori, por ta ketë mësuar nga prindit e saj birësues dhe ta uroj me zemër e dashur Anisa që të bashkohesh sa më shpejt. Ne do mbetemi të dyja së bashku në kontakt dhe të uroj shumë fat. Shumë faleminderit Odeta, të përshëndes. Edhe unë të përshëndes nga Tirana. Mirupafshim. Mirupafshim dhe Mirupafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Uroj dhe shpresoj të zbulohet e vërteta e motrës së Anisës, të Flutra Xhambazit. Uroj që ato të dyja të bashkohen. Nëse dikush është duke na ndjekur dhe mund ta njohë këtë histori dhe ka informacion, mos të hezitojë të më shkruajë në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por dhe ju të dashur miq, nëse keni një histori për denoncuar, kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, mos hezitoni të më shkruani edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook, dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite, live ora 10 jam me këto histori njerëzore, histori të vërteta, histori shqiptare, histori reale, histori të dhimbshme. Faleminderit që më mbështesni. Takohemi nesër.